Një ndër problemet tjera është dhe implementimi mësimit gjuhës. Unë i përmenda gjitha pakicat, vetëm Macedonësit dhe Grek e kanë zhjil problemin e mësimit gjuhës për pakicat përkatëse. Nërsa ne pakicat tjera, në një farë mënyrët pak në këtu, tek ne ka kënë dhe në vitin 34, kanë kënë 6 shkolla. 6 shkolla në gjuhën serbe. Krasë asaj që kena problem për me mujtë në implementu të ata orët jashtë korikulis, janë 2 orë një avë, mendojmë, dhe më thamë, me Ministrinë Arsimit, kena kontakte, në mënyrë që ta implementojmë mësimin, dhe më thamë, në mënyrë vullnetare, si të detyruar, dhe më thamë, si gjuhë e dytë, gjuhë serbe në teritorin e rajonit Shkodrës, që janë me origjinë serbe malezezi. Ka me pas vullnet politik që dita kjo ditë e sotshme të shpallet fest kombëtare. Unë deklarojmë që jam po thonë serb ose malezez, dhe kjo është e drejta ime personale. Edhe institucionet shtetërore shqiptare, po thamë, duhet kënë të inventar mu si serb, por edhe si shqiptar. Jam në regjistra shqiptare, por duhet me pas i regjistrë në gjuhën e pakicëve. Edhe në shkrimin e pakicëve duhet jetë i cilësum njeriu që vetë deklarohet. Si kryetar i shoqatës pakicëve serbo-malezeze Shqipëri, unë çdo lloj bashkëpunimi në Ballkan, pozitiv, që ka sens pozitiv, unë mendoj që është sens pozitiv, është i rëndësishëm. Edhe kërkush nuk duhet të shmanges. Sa më shumë të shmanges, aq më shumë largohesh atij objektivit përgjithshëm.